Parimet e thirjes islame Abdul Selam i bën al Abdul Kerim Parimi i gjasht Lidhja e fort me djetarët e sunetit Askujt nuk i fshiet njërësia dhe pozita djetarëve në legislacionin islam Por disa njërës nga trojni inkurajimin për të lidhur me djetarët Me të qenit fanatik pas tyre dhe ndjekin e tyre verberisht Kjo është gajbimi madh Lidhje me djetarët do të thot të merët dhja për tyre, të përfitojt për tyre nga orientimet edhe udhëzime që i apin e të njashë me këto. Po, me këto sënojt pasimi të klidit tyre në ato gjire ku lejohet fetarisht për njëzit e thjesht dhe për këdoj që nuk është i aftë të daloj vendimet në qështjet shkensore. Përsa i përket lidhjes me djetarët se lef, Mëherët herët kemi sharuar dhe vënë në duke do bitë saj dhe po ashtu kemi të reguar dhe që vinë si rezultat kur njërzit shkëpusin këtë lidhje. Shej Abdurrahman e Sadi, Allah i më duke të reguar mjërësit Allahot për këto vend dhe thot. U akaruaj të rjuve fen tue nga bidatet dhe shirku, ju ka shpëtuar nga mjetet që shpje në shirkë, humbje dhe shkatrim. Këtë e bëri me mjetët dhe shkaqe që i letësoj zoti i bujarë, si kurse e bëri për ju imam të cilët që ndruan fort në rrugën e drejtë. E tjilë është imam Ahmed bin Hambeli, imam i më i që ka për cilë sunetin dhe kuranin. Kështu i që me të, me shokët e ti, me pasuesit e ti dhe me homologët e ti, për i djetarve njëhe suniti nga bidaciu në mesin e të gjithë palve dhe grupeve. Premjërsive të allaut, është edhe ekzistenca e dietarëve të Islamit edhe muslimanëve, Ahmed bin Taymije, i cili luftoi jo besimtarët, munafiqët dhe të gjithë ateistët. Ai tregoi për sunetit Djetarve të ti dhe njohrive të ti aqë shumë që nuk mund të përceptojnë do të paret edhe të fundit. Për pas rrugën e ti e ndoqën zënsit e ti dhe pasuesit e ti nga djetarët dërsa erdi brezi i sheju të gadishullit arabik dhe imami i saj. Djetari i islamit Mohamed bin Abdul Wahabi, i cili vazhdoi këtë çështje në formën më të mirë. Ai vazhdoi të luftonte ndaj armiqve derisa u përhap te uhidi i sinqert dhe suneti i pastër mes njerëzve. E zhduku shirku në mjetet e tij dhe risi dhe prishin. Kështu Gadishulli Arabik u pastrua nga gjërat e tilla dhe për këtë falënderimet i përkasin vetëm Allahut, duke injurosur me sunetin dhe tauhidin umbrojtën me mundin dhe kontributin edhe të nëzënzve të ti, duke ruaj të edhe një prit edhe ndimësit e ti prej shirkut e që nuk gjenë në to. Felimderojmë Allahun, as të që, as vare, as vende ku kërkojt të prej krijesave. A nuk është kjo nga dhuntia më e mirë që Allahu ka bërë për ju, duke zjedur për ju këto personalitete, për mes tyre Allahu e ruaj të i fene pastor, ku pastaj u rritët dhe edukuat, ju prindrit edhe fëmijët tuaj, duke thirrur, duke mësuar fenë e pastër të Allahut, duke u mbrojtur nga rëshqitjet, devijimet në formën më të mirë. Këtë nuk e keni arritur me mundin apo inteligjencën tuaj. Mirë po kjo është njërsi Allahot që nuk mbaron baron kur, dhe i sa shojmë vendbanime, shtetet të tjera të cilat i janë të mbushura me vende ku bëtë shirkë, ku vërë dhe ateicëm. Janë të mbushur me bidate, risi, me ndërtimet të qeshë, me morale të ulta, nda i bëni hamdë shumë për këto mirësi, të cilat nuk mund të numëroni. Nëse ne lidhemi me këto halkët të bereqetshme, Shehu islam Muhammed bin Abdul Wahabi, Shehu islam i bëntejmi dhe imam Mahmedi, Allah i më shirof të gjithë, do më thënë, imi ka për fort pas tyre, Allah do të nëmbroj nga rëshqitja në bidate, apo të pasuarit e grupeve të humbura, që janë veshur me petku në sunetit, kurse suneti, është shumë i pastër për e tyre. Ky virus edhe kjo dopsi të ne, hyrja tërë kur ne lam anësh më metodën e pastër duke kaluar në faqen tjetër, duke umi aftuar me metodat të gatuar nga njërës të Egjiptit, apo Indis, që janë shumë largë rrugës dhe metodës së se tanë të mirë. Parimi i shtatë, qëndrimi i largë grupimeve të ndryshme partjake dhe grupimeve islame të fsheta. Te gjithimi i dëshmitarë dhe shojme grupime që i lërgojnë nga grupi i legjitimi i muslimande duke marrë me vete ide në organizimet e tyre dhe të gjitha këto grupime bashkohen në rreth një qëlimit të vetëm që është të rretja unitetit legjitim të muslimande duke shikuar këto unitet si unitet i një rancës. Që gjëkimi i tyre të jetë më objektiv dhe i qëlluar, në shumicën e rastave ata kam bindje dhe besim të atila. Pre këtyre grupimeve mund të përmendim grupin Vëlezrit Musliman, grupi Te Blik dhe Partia, grupi Et Taharir. Fatkesisht, themi se disa selefit lefi të vejgjel janë sielë si kur këto grupime dhe ka për që mundohen që selefit lefi të bëjnë si këto grupime. prandaj ndaj në distancojme nga këto veprime duke kërkuar mbrojtje nga Allahu pre kësaj vepre. Shehu Islam, i bëntejmi Allahu e Mëshiroft, thotë, Përkatësia i që si e mes muslimande, që del jashtë kornizave të gjematit, duke ju bashkuar grupimeve, duke shpikur metodat të tjera, duke undar nga syneti dhe pasimi, e gjitha kjo është pru e ndaluar. Dhe prue si saj është më katar dhe me këtë, ka dal nga respektin dhe Allahot dhe të dërguarit të ti, sallallahu Allahu Alehu Selem. Allah i më në librin e ti, në quajti musliman, është trasmetuar në musnedin e imam Ahmedit, se pegamberi sallallahu Allahu Alehu Selem ka thënë, kush të ret me parullat e ignorancës, i tillë është kufom e xhehenemit. Një njeri i tha, edhe nëse falet dhe gjeron, a i tha, po, edhe nëse falet dhe dhe gjeron, prendaj, ju emëroni me emrin që ju e Allahu, robër të Allahut, musliman, besimtar. Kjo e mërtim ishte në filimin e përhapjes e islamet edhe në atë ko, nuk ishte përkatsi tjetër po sasaj islame, dhe kur përhapjit dati, gjallëruan epshet edhe gjdo pasu e si bidatit u largua nga islami. Atër të parë tanë të mirë, nuk ishin në rrugdalje tjetë për të mërtuar veten që për mes ati mërtimi të dalueshëm nga të devijuarit edhe të humburit. Atër filluan grupimet të bazuar në argumente si gjemati, apo grupi shpëtuar, apo pala ndimuar. Gjithashtu e mërtuan edhe ma të që pasonin nga veprat e sunetit si selef, pasuesit të bartësit të hadithit, pasuesit të gjurmëve apo pasuesit të sunetit dhe gjematit. I e mërtuar me këto lagape dhe emre për shumë arsye. Disaj për të cilave i ka përmendur Shei Baker bin Abdullah e Buzejdi, Allah e më shëroft në librin e ti shumë të daluar, Hukmuel intimai Ila El Faka, Wal Ahzab, Wal Gjema et El Islamie. El Wal Ahzab, Wal Gjemaat, El-Islamië, pre tyre janë, këto e mërtime nuk ndahen nga ometi islam qysh nga fillimi saj në metodën pega Amerika. Këto e mërtime përmbajnë gjithë islamin, janë pseudonime të përmendura në sunetet të vërteta. E mërtime të cilat janë bërë të njohura, vetëm duke qenë për balë pasuesve të epshove, kritikues nga i bidateve dhe devijimeve që të dalohemi pre tyre. Atër kur shfaq bidati, gjenë pasuesit e së vërtetës të cilët thanë ne jemi e li sunet, pasuesit e sunetit. Atër kur shfaq përdorimi ga buar i logjikës, u dalua me hadithe dhe e there, duke thënë ne jemi pasues të hadithit dhe të hereve, Të gjithë të amërtime dhe lagape nuk i orientonin ata drejt një pasimi të verber në dikë tjetër pos pegamberi sallallahu aleyhu e Këto e mërtime nuk përfundoni në bidate dhe asë në mëkate apo fanatizm nda ndonjë një njëriua apo fanatizm nda indo një grupi. Këto e mërtime bestidhje në misis edhe armisis e kishin vetëm për islamin dhe jo nda i dikuj tjetër. Nëse e kuptojmë këta, Atëherë kemi vendosur nga ajo që dim për Islamin, nga të domosdoshmet se nuk ka fe pa xhamat dhe nuk ka xhamat pa imam. Udhëheqës e nuk ka udhëheqës nëse nuk ka dëgjim dhe respektim, ashtu siç ka thënë edhe Umer ibn al-Hatabi radiallahu anhu. Nuk ka islam vetëm se me gjemat, dhe nuk ka gjemat vetëm me udheqës, dhe nuk ka udheqës vetëm me respekt. Shej i beker e buze Në librin e tij thot: "Ky është kuptimi legjitimi grupimit, i legjitimit i grupimit Xhamatit të Muslimanëve, i vëllazëruar me metodën pejgamberike sipas Kuranit edhe Sunetit, që ata i mbulon një udhëheqës trung mbrojtës. E kjo është lidhja e muslimanëve në përgjithësi, që të ruajnë unitetin, të kapen pas bashkësisë e aq sa u humbin këtë lidhje." u vjen edhe përçarja dhe ndarjet, e nëse fillojnë dyndjet, luhatit, dyshimet e dikujt nga muslimanët apo grup për tyre. Kjo është ndarje nga muslimanët dhe gjëmatit tyre që realisht është edhe luhati nga islami dhe metoda pegamberike. Këto grupime islamet të cilat janë gritu lartë të kapurit pas kuranit edhe sunetit, realisht janë ndarje nga muslimanët e pa dyshim, se të këshjet e tyre janë më të dhasë e mirësit e tyre, dersa zgjodhë rrugë, me tjetër nga jo e përkatësi si pas kuranit edhe sunetit, duke mos unë bështetur të selefet e këti umeti. atëherë mangësit dhe përtuan, po nga këkënd. Kujdes nga këto grupimet të dyshimta. Rini e nderuar mos u bëni gjahu dhe viktima e tyre. Pasha Allahun nuk ka zbritur në ndonjë shtet duke lëshuar helmin, devimin e tyre vetëm se në atë vënd, ka ndodhur ndarje darje përqarje, duke u shfaqur u reti armisi me zbive të tyre. Nëse do argument për këtë, ata e shikoj gjendjen ton kur pasoni metodën që kishte Shej Muhammed ibn Abdul Wahhabi, Allahu mëshiroft, dhe gjendjen ton sot. Këto grupime vetëm sa kanë bërë ndarje për çarje mes dietarëve dhe rinis, duke krijuar mes tyre hendek. Më herët kishin besim të plot ndaj daj djetarve tanë, felem dërimin të konë Allahot, mërnim për tyre. Kjo gjëndin dalohet prej asaj që fola lartë dhe në këtë ko, dhe në këtë kohë ishim në mjërësi dhe udhëzime të shumëta. Ndërsa sot me protesta, bojkote, greva e gjire ta tila. Këto grupime i gjithashtu prishën besimin e disa të rinjëve tanë duko o përshtjel me todë tyre, duke i bindur ata se miqësia dhe armiqësia duhet të jetë vetëm për ta. E pa dyshim se disa nga këto grupime do e nkurajon pësuesit e tyre për ngretin e protesta po zhytjen nga tresa për qarje e luftra e një gjarje që ka ndodhur në haremin e mekës nuk është e largët. Allah u largoft nga musliman gjdo kurth dhe gjdo fatkisi. Parimi i tëtë Do mos do shmërije të mjeftuarit ma të i që argumenton kurani edhe suneti, që janë unanim imamët e selefit në raport me priesit edhe pushtetarët tanë. Ne dëgjojmë edhe u bindemi të parëve tanë në atë gjire që nuk janë më katë. Gjithashtu metodologjia jon nuk e qas revolucionin ndaj prijesve dhe qeveritarve të muslimanve, sa do që të shtohen më katet. Nuk futemi në qështjet e jetës të tyre të dynjas. I këshilojmë si pas metodologjis fetare me sinceritet edhe qiltërsi, në mënyrë të fshet, sidomos në korat e trazirave dhe destabilitetit. Allahu të madhëruar i lutemi që t'i regulloj ata pasi ata ka në do regullimin e vendit edhe shoqerisë. Pa ashtu ne nuk e pëlqejmë shoqërimin me ta, vetëm nëse shkohet me qëllim këshillimi apo kur kërkon, një të drejtë, që të shprivuar. Mendimi i ynë është se ne luftojmë me ta dhe i urrejmë ata që i shajnin priësit apo i kërcënojnë, pasi kjo gjoj nxit njerëzit kundër tyre dhe si përfundim shkojmë në revolucion ose në marrjen e mëkateve fetare. Ktu po përcjellim disa thënie të dietarëve që therrasin në rrugt të Allahut. Zoti mëshiroft. Në e të dureru sunije, djetari madh Abdul Latif ibn Abdurrahman, ibn Hasen, ibn Muhammed, ibn Abdul Wehabi, Zoti Mëshiroft edhe i shpërblef të gjitha ta, në një broshur të vetme që ja drejtoj njerit prej vëlezëve të ti të, të cilët nuk është qartësuar që ndrimi sakt në kone të razirave, bët fjal për turbulira që ndodhen me fëmijët e mbretit fejsal në Arabin Saudite. Ktu ekziston një çështje tjetër. Dhe amulli me të cilën shejtani ka trullosur shumë njerëz, të cilët i përçajnë muslimanët dhe fusin për çari në fe. Kjo ndalohet në Kur'an se bën që të jepen pas të mirave të kësaj bote, të lëm luftën për hir të Zotit dhe për krajin e fesë së Zotit. Kjo çon në mosdhënien e zakatit, në, në ndezjen e zjarrit të trazirave dhe devijimeve pasi a i është të reguar shumë i kujdeshëm në thurjen e këti konspiracioni, duke vendosur argumente dhe parathënje që hedhin dyshime rrët detyrimave që ka në prijesit, por që i zbejnë detyrat që ka popullin dhe i prijesve. Këtë konspiracion për e përmledhim duke thënë se a i pohon që nuk obligohet të bindja nda qeveritarve dhe nuk lejohet të bëhet kjo gjë asë në kohë të razirash. Më pasë, Hoxha tek sa kundërshton këtë konspiracion thot. Ata të sprovuar nuk e din se shumica e prizëve musliman që nga koha e Jezidit ibn Muavijes, shumë nga Beni Umeje tjer, të tjerë, kanë bërë trazira dhe vepra të padrejta, korrupsione tjer. të tjera. Dhe pavarësisht kësaj, qëndrimi i kolosëve të dijes është i njohur. Ata nuk e hoqën kurrë dorën e bashpunimit në ato gjëra për të cilat urdhëroi Allahu i madhëruar nga sheria e Islam dhe obligimet fetare. Më pas në lidhje me këtës jel disa shembuj të Hajjaj Ibn Yusufet kafit, zulumet e të cilit janë të njohra për umetin islam. Gjak derdjen që ka shkaktuar për dhosin e të drejtave, vrasin e shumë kolosove të umetit islam si Sejd Ibn Gjuberi, burgosin e Ibn Zuberit, e cili u strehua në mekën e nderuar, ndërko që a i për atë dhe vrau Ibn Zuberin, edhe pse këj fundit, ju binte dhe i dhanë besën banorët e Mekës, Medinesë dhe Jemenit dhe shumica e Irakut. A Gjadji ishte zëvëndësi i Mirvanit, më pas i fëmijës të ti, Abdul Melikut. Edhe pësa s'kush nga kalifet nuk e mërojë Mirvanin dhe aset dekretojë se netin islam, së rishtë s'kush nga djetartë nuk i doli kundra dhe ju bindën në lidhje me shtyllat, obligimet dhe dhurimet islamit. Ibn Umari Allahu qoftë i kënaqur me të, ishte nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. të arritur Haxhaxhin dhe që nuk e kundërshtonte as nuk bënte mosbindje civile për ato gjëra që kishin lidhje me islamin edhe plotësimin e imanit. Po ashtu bën edhe tabinet në kohën e tij si Ibnul Musebi, El hasan El basriju Ibn Sirini, Ibrahim Ataymi dhe të ngjashëm me homologët e tyre nga koloset e ummetit. Kjo praktike dietarëve dhe plejadave të umetit ka vazhduar e till duke urdhëruar për të bindur Allahut madhëruar dhe të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam. Si dhe duke luftuar në rrugë të tij me çdo prijes, të devotshëm apo gjunaqar, siç njihet në libra që trajtojnë një bazat e fesë dhe besimit, akiden. Gjithashtu edhe Benja Abasit kur erdhën dhunshëm në pushtet, askush nga dietarët nuk i ndihmoi ata pasi vran shumë njerëz, sidomos nga Beni Umejjet dhe elitat e tyre. Në këtë kontekst ata vran Ibn Huberën, prinsin e Irakut. Vran kalifin Mirvan, aq sa përcillet se kanë vrar 80 persona nga Beni Umeje në një ditë të vetme. Pastaj kërkuan që krahu fomave të tyre të ushtroshin ushqim dhe pije. Artistik kësaj, historia e dietarëve si Efzaiu, Maliku, Zuriu, Lethi Ibn Sadi Ta i bën Ebi Rabahu edhe shumë djetarve të tjerë me këta mbretër ka qenë e njohur. Më pas shkalla e dyte djetarve si Ahmed i bën Ambeli, Mohamed i bën Ismaili, Mohamed i bën Idrisi, Ahmed i bën Nasri, Isak i bën Rahe dhe vlezrit e tyre të cilët kanë rastisur me mbretër që kanë shtuar risi bidate në fe, kanë mohuar cilësit Allahut madhëruar, kanë thirrur në to dhe u kanë bërë trysni njerëzve, kanë vrar shumë si Ahmed ibn Nasrën e tjerë. Dhe pavarësisht gjitha këtyre, nuk dije që dikush prej këtyre plejadave islame të mos u jet bindur apo të ketë menduar se duhet bërë revolucion ndaj tyre. Në fund, Hoxha u thot këtyre njerëzve që